Disa ditë më parë, Bashkia Durrës, në bashkëpunim me përfaqësues të Fondacionit Shqiptaro-Amerikan për Zhvillimin dhe Ministren e Kulturës Elva Margariti, zhvilluan të gjesën publike në lidhje me projektin e restaurimit dhe rikualifikimit urban të zonës së ardhshme Tit Durrës. Në dëgjesën publike nuk u njoftua zyrtarisht urbanisti i mirënjohur Ardian Muka, i cili tha se njoftimin e mësoi nga banorët e zonës, të cilët janë pala më interesuar për këtë projekt. Mua më morën banorët e zonës. Më morën banorët e zonës, të cilët ishin të shqetësuar, sepse nuk i kishte larmëruar asnjëri që për shtëpitë e tyre, ato banojnë në zonën sipër amfiteatrit, në shtëpitë e tyre do zhvillohet një projekt. Natyrisht ishin në informacion që një studio italiane i ka kontaktuar, por që do u bënte kjo dëgjesa publike, ato për momentin nuk dinin asgjë. Kishin temtuar dhe ishin futur në ambientet e Pallatit Kulturës ku u bënte dëgjesa dhe aty dhe kanë zhvilluar një mini protest, duke u deklaruar që ato nuk kanë dieni. Pra, po luhet me fatet e tyre, po luhet me shtëpitë e këtyre banorëve. Dhe në dëgjesë publike ato nuk ishin thirrur, palë direkt interesuar, sepse diskutohet që për atë brez shtëpish në projekt, me sa di unë, propozohet që ato do të shëmben shtëpit dhe banorët do të trajtohen nga ana financiare për të marë vlerën dhe për ndërtuar diku tjetër. Mu ka shprehet për rëndësinë që ka ky projekt për qytetin e Durrësit, por jo në këtë mënyrë siç po veprohet nga bashkia sipas tij. Durrësit i duhet një zhvillim i tillë. Zona e vjetër e qytetit duhet rivitalizuar, amfiteatri i zbuluar që nga 1962-63 në 2021-2022 në derë, i pas zbuluar një thesari këtill për qytetin, për trashëgiminë kulturore, jo vetëm qytetit Durrësit, por mbar shqiptare. Ngelet sot e kësaj dite i pas zbuluar dhe i pas shfrytzuar pastaj. Pra, kjo do të sillte, mendimin tim, është një thesar në zemrë qytetit, që si nga ana e turizmit, por jo vetëm, do të sjellë një hap plus zhvillimit ekonomik qytetit Durrësit. Por jo në këtë mënyrë, ajo që unë do të them, jo në këtë mënyrë. Pra, po hecet me variantin e Astirit, po hecet me variantin e bregut lumit, ku një ditë bukur këtyre banorëve do t'i gdhien fadromat po shtëpisë, do t'i thonë largoni sepse neve këtu do bëjmë kemi për të kryer rivitalizimin e qendrës së Durrësit. Nuk duhet bërë kështu. To zhvillime allabadinteshe duhet marrin fund. Bashkia e Durrësit nuk është bashki e bandave, po është bashki e qytetit. To njerëz duhen trajtuar, duhet ulur, duhen trajtuar, po flasim që nuk është një zhvillim i rëndësisë veçantë, pra nuk po kalon një autostradë, nuk po kalon një ujësielës, nuk po ndërtohet një aeroport, por po ndërtohet rivitalizimi i kësaj zone. Thashë, jam për të bërë rivitalizimin, por banorët duhet marrin atë çfarë i takon atyre. Urbanisti thotë se pas banorëve, grupi dytë interesuar që duhet të ishte i pranishëm janë specialistët e fushës. Profesionistët është grupi interesit pas tash banorëve që preken direkt, është grupi interesit që mendoj qyteti duhet të kishte nder të kishte aty, sepse dhënia e opinioneve nga personat kompetent, pra arkitektët, urbanistët, zhvilluesit e zonës, nuk i bën vetë se mirë projektit. Natyrisht, studiot që vijnë janë studiot të specializuara, ato i shohin në 360 gradë komplet pjesën e studimit, pra nuk mund të themi gjë për këtë pjesë, por ta specialistët vendës, ne që e prekim me dorë dhe e njohim shumë mirë realitetin, duhet të jemi pjesë e projekteve. Për fatin e keq, bashkia nuk e bën këtë. A i thotë se nuk është hera e parë që bashkia nuk thërret grupet e interesit në dëgjesat publike. E ka vazhdë, po të shofër salat kur bëhen këtë lloj dëgjesash publike, janë thjesht dëgjesa formale, mbledhin komplet punëtorët, punonjësit e bashkisë, mushin edhe me ndofta me student apo me gjimnazist. Mirë është që ato të jenë pjesë e lojës, por dëgjesat në mënyrë specifike duhen bërë për mendimin tim me specialistët e fushës. Pas shoqatës Durrësi Autokton, kryetari i së cilës është shpreh dije për mikrofonin ton, urbanisti Muka, është zëri i dytë që mungon në këto dëgjesa publike.
Ardian Muka, një erazi dhe antari Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike Dekadurës, ndau me ne dhe opinionin e munguar nga kapin blu mbi zhvillimet politike që po ndodhin brenda kësaj partie. Ai tha se dinamizmi që po zhvillohet brenda opozitës është një reflektim për të gjithë demokratët. Natyrisht është një moment reflektimi, është një moment i vështirë brenda Partisë Demokratike, ku të gjithë ne do vinte ky moment, e prisnim sepse brenda nesh diçka zjente. Zjente ajo që pjesa e qytetarëve na ka përcjell gjatë gjithë kësaj kohe. Na ka përcjell atë revolt qytetare ndaj qeverisë Rama për mënyrën se si neve po qeverisemi, për mënyrën se si fondet tona administrohen, për mënyrën se si korrupsioni dhe babzia në vjedhje e ka zaptuar këtë vend. Me të drejt, doktor Berisha ka ngritur një sër problemesh, të cilat Partinë Demokratike kanë qenë prezent, ishin majisur. Pjesë e problemit është ish kryetari Basha, por jemi edhe gjithë ne, nga drejtuesit e degës, flasë për qytetin dhe një flasë për Durrësin, e derit e kantari më i thjeshtë. Përkundrazi, them që ky proces Partinë Demokratike do ta nxjerrë më të fortë, është një moment tash reflektimi po edhe shkundje brenda vetes. Do ta nxjerrë më të fortë dhe natyrisht do ta bëj më përfaqësuese, si forcë më përfaqësuese për pjesën e atyre qytetarëve që siç e thash nuk ndihen të përfaqësuar nga kjo qeverisje që është në ballë me Zotin Rama dhe gjithë bandën e tij. Natyrisht që Partia Demokratike në këtë refleksion, duke filluar nga foltorja në zhvillimet që bëri kuvendi i Partisë Demokratike, në zhvillimet që pritën në referendumin, që është maksimumi i shprejes dhe demokracisë dhe antarësisë, do të di të shprehet. Do të di të shprehet. Unë kam shumë besim që demokratët me votën e tyre do ta thonë fjalën. Pra, që kryetari Basha i ka përfaqësuar ashtu siç duhet, kryetari Basha ka mbrojtur kauzën e të djathës dhe kauzën e demokratëve, apo jo. Besoj që referendumi do të jetë ai që do ta vendosë përfundimisht këtë zhvillim.